Nesër në gazetën Kosova Sad mund të lexoni si justifikohen hartusit e planeve urbanistike në komunën e Prishtinës për tekalimin e atyre planeve. Ku e gjejnë guximin investitorët të papërgjeshëm të cilët e tekalojnë lejet e ndërtimit? A do të dal AKR-ja nga qeveria nëse nuk miratohet ligji për Trepçe? Çfarë tha Gani Geci në prokurorinë e Ulexit lidhur me incidentin me Azem Sylën? Si do të siguroj që qeveria mjetet për ndërtimin e autostradës Prishtinë-Hani Elizi që kushton sa një tretë buxhetit? Cila është historia tragjike e vajzës së kushtrajtuar nga nëna dhe njerëzit? Nesër dhe magazin Radio Televizion 21. Loja e madhë është përblisur në kuadrë të festinëve për 5 vjetorin e gazetës Kosovasa. Lexoni të vërtetën e gazetës më mënja në Republikën e Kosovës të përdeshme në Kosovasa. Parë shmëri, lexo shmëri, besu shmëri. Gazeta nr. 1 në Kosovë. Kosovasa.